Dhe ma vonë, gjatë punës, gjatë kështu, është vërtetu që dypi protagonistëve kryesor të kësaj bande kriminale janë bashkëpunëtorët e Serbisë. Është fjala për Fahrettin Gashin, i cili ka pas revolje me leje, e thot vetaj në dëshmitë të ti, që janë publike, ka pas revolje me leje, ka pas mik ngusht komandantin e stacionit policisë në shtime, dhe nga frika që mësë po e vret, UÇK-ja merë një kamion vigjetë dhe shkon hinë UÇK. Dhe bëhat pastaj ma patriot se sa këta tjertë. Dhe është Nazim Blaca, i cili si pjestari UÇK-s, ka qenë edhe bashkëpunëtor i Serbisë. Dhe çuditërisht, këta dy njerës, bashkëpunëtor të Serbisë, janë mishtë ma tafër të Azem Syles edhe bashkëpunëtor ti në shitblerje të pronave.